Gjatë 24 orëve të kaluara, 4 pacientë kanë vdekur si pasojë koronavirusit, duke e quar në 110 numrin e përgjithshëm të vdekurve nga COVID-19. Ministria e Shëndetësisë informoi se në spitalin të shtatori kanë dërruar jetë një 65-vjeçare dhe një 71-vjeçar, si dhe një 73-vjeçare nga Tetova. Në klinikën për sëmundje infektive dhe gjendje fibrile ka vdekur një pacient 41-vjeçar nga Prilepi, i cili më shumë se 40 ditë është trajtuar në klinik. Ministria informoi se në 24 orët e fundit janë regjistruar 19 raste të reja me COVID-19 nga 512 testimet e kryera, me çka numri i rasteve aktive në këtë moment në vend është 381. Gjatë 24 orëve të fundit janë bërë 512 testime, ndërsa janë regjistruar 19 raste të reja me COVID-19 edhe atë në Shkup 11, Kumanov 2, Prilep 1, Tetov 1, Veles 1, Gostivar 1, Strumic 1 dhe Vinic 1. Numri i përgjithshëm i të diagnostifikuarve me COVID-19 në vendin ton, nga fillimi i epidemisë, është 1858 persona. Ndërka që janë shëruar 16 pacientë, duke e quar kështu në 1367 numrin e përgjithshëm të shëruarve. Nga numri total i testeve të bëra, 223 janë në kuadër të skriningut në kopshet për fëmijë dhe me këtë rast nuk ka asnjë rast pozitiv. Ministria e Shëndetësisë informoi se nga 1131 testimet e bëra deri më tani të punësuarve në kopshte për fëmijë, është konfirmuar vetëm një rast pozitiv me COVID-19 në manastir.